gjithë secili prej nesh, edhe ato që na dëgjojnë. Në vend që s'ka dritë, sa atëherë s'ka pas energji elektrike, ka qenë nata më e bukur në dimensionin kur je jashtë. Dhe ai udhtonte për një qëllim, për të parë yjet e qellit, për të shtuar besimin tek i Madhi Zot. Nuk ka njeri. Dhe perla për shembull, nëse don të kuptosh panoramën e jashtëzakonshme në një natë në hënës plot, në buzë të detit, ku nuk ka drita dhe drita kryesore është hëna, e cila i bjen ajo drita në mesin e detit dhe yje pa fund në një natë të qetë që s'ka re. Po deshe spektakël e shikon në këtë kohë. Kur gjithë kjo, dhe këtë e bën të Jakupi shumë dhe për këtë u quajt Israil. Bitë e Israilit janë 12,000 të vetë që folën për Jusufin dhe kështu rodhen deri ke Isai dhe thot po të dërgoj pejgamber ku ke beni Israilit. Dhe po të jap fuqi të bësh me lejen time, këtë duhet ta sqaroj, me lejen time. Jo se Isai e kishte vetes, Isai ishte njëri si gjithë tjerët. Zoti i tha do të jap mrekulli. E para, një person që ishte i verbër. Bismillah, sa ta prekte, të kësyt, ati i vinte shikimi. Një person me lebroz, me smundin e lëkurës, ishin smundi që kishte shumë si këto në atë kohë. Sa e prekte, a ju shëron të në vend. Dhe këto thot Zoti gjithësis, t'i jap o Isa si argumente për që njerëzit kuptojnë fuqin time, jo të kuptojnë fuqin e një profeti. Për shumë Musain e tha me nda u detin, Ibrahimin nuk e do gjizjari, Nuhu përmbyt bota dhe shpëtoj manien. Çfarë kuptojmë ne nga këto? Ne kuptojmë sa i madh ishte profeti. Profeti ishte njëri, lindi dhe vdiq. Sa i madh ishte ai që i mbështeti. Ai që i krijoi, i mbështeti dhe ai që ka krijuar gjithë të univers madhështor. Pra duhet të kuptojmë mirë qëllime sepse pastaj ne njerëzit ngatrohemi se ka një themel në jetë. Njerëzit e vegjël kërkojnë Zotin e rrejshëm. E vërtet. Njerëzit e mëdhej kërkojnë Zotin e universit. Këtë duhet ta kuptojmë. Sa më shumë nivel ke, nuk mund pranosh Zotin të vegjël, sepse ti je i madh. Dhe kur je i madh, ti don një që është më i madh se ty, ky është Zoti i gjithësisë. Dhe kjo do kuptuar mirë, dhe Isa i thoshte njerëzve, unë po të shëroj, dhe ti po shikon se Zoti ma ka dhënë këtë fuqi. Ti je me lebroz dhe me smundin e lëkurës, dhe ti po shërohesh, po Zoti ma ka dhënë këtë mundësi, në përmjet fuqisë që mjep me Gjebrail e Minin që është gjithmonë pranë meje.